Mirëmbrëma të nderuar televizikues. Jemi takuar përsëri me minutat e emisionit ton të përjavshëm Meridian 19. Përsëri tema e këtij emisioni është rrugëtimi i gjatë i zonës së Konetës së Durrësit drejt integrimit. Pa humbur kohë, prezantoj të ftuarit e mbrëmjes së sotme. Ata janë zoti Frok Leshi, mësuesi i letërsisë, një arsimtar i nderuar që banon në Durrës. Ndërsa në krahun tim të djathtë është zoti Ermal Manërkolli, i lauruar në degën e juridikut, por aktualisht i papun nga zona e Dibrës. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studion ton. Mirë së gjithë, ndoj falenderojmë për emisionin. Mirëmbrëma, mirë së gjithë. Fillojmë pa humbur kohë, zoti Leshi, prej sa vitesh banoni në Ish Konet dhe si e shihni në syrin tuaj prej letrari evoluimin e kësaj zone? Unë së bashku me një pjesë të banorëve që janë sot në zonën e Konetës, jemi që në fillimet, ose ma mi me thanë që kur janë hudhur hapat e parë të banimit në zonën e Konetës Durrësit. Ne banojmë që nga fundi vitit 1994 dhe fillimi vitit 1995, ishin ato ditë të dimrit faktikisht, ndoshta ishin ditë të vështira, se kur flasim për dimër kemi parasysh jo vetëm elementin e natyrës si dukuri, po kemi parasysh edhe një realitet të caktuar shoqëror që vepron në mjedisë të caktuar, do thënë pra qetë edhe atë kushtet ose përmbajtjen, sepse të largosh nga në një ditë dimri do thotë që ke përjetuar një situatë të vështirë të rënë. Edhe natyrisht ne vim nga zonat e veriut. Mund të themi që banorët e parë, të cilët janë, mund t'i quajmë që janë banuesit e parë në Konetën e Durrësit, vinë nga rrethinat e mirëdites përgjithsisht, nga shumë fshata të Burrelit, por edhe nga fshata të Dibrës që në pjesën e spitalës. Këto kanë qenë ato ngulimet e para ose fillestare që kanë ardhur në periferinë e qytetit të Durrësit. Kjo është, mund të themi, edhe ajo zanafilla ose origjina për një banim të ri. Pikrisht, ai hapi pa që hedh ishte një kusht, por ky kusht është i kurzuar me shumë probleme sociale, sepse të vijë nga zona të thella kuptoi që kishin kaluar një situatë të rënd, të vështirë. Faktorët social dhe ekonomik përbënin atë kushtin ose atë domosdoshmërinë për një lëvizje të domosdoshme. Por duke referuar edhe kësaj lëvizje të domosdoshme që erdhi në një moment të caktuar, atyre që në momentit saktuar ishte hapsira ose ai horizonti i levizje ose si ndryshimeve demokratike që u bën, kjo mund të themi që ishte një hapsire e barabart për të gjithë, nuk ishte ndonjë kufizim ose kishte ndonjë përcaktim, por kjo ishte një hapsire për të gjithë nevet. Mund të themi që kjo ishte ajo që ndryshoj diçka në botën tonë, ndryshoj diçka edhe në levizjen tonë. Pra, ky është një ndryshim. Që këtu ishin hapet e parë për një ndryshim të ri. Me gjithë dhe zoti Leshi, me qëfar ëndrash erdhët në Durrës dhe cila ishte përseja e ngulis së flamurit në tokën e Durrësit dhe këto ëndra mas kaq viteve në Durrës? A janë bjerë? Pikrisht, kjo ishte një domosdoshmëri, siç e cilësuam edhe më parë. Ishte pikrisht edhe ai hopi ose ndryshimi. Por kjo është edhe një ëndrë që mund të prisnim. Në qoftë se do të përshkruajmë ato realitetet ose ato gjenjen, ose në jetën, si të mos në vitet, nuk mund të themi që tashim mund të themi në vitet 80-90, sepse në qoftë se unë do të përshkruaj atë realitet që unë kam vëzhguar, e kam jetuar, por mund të themi që edhe e kam përjetuar, dhe e kam përjetuar edhe shpirtrisht, edhe si një gjenje të rëndë, si një plakosje të rëndë për shoqërinë, për realitetin, për vujtën, nuk mund të përshkruaj tani nga ana figurative që t'jap ato imazhe prekse dhe tronditse, sepse mund të themi që ato i ngjanin me gjithmonë asaj jetës migjeniane. Edhe nëse kemi parasysh vitet 80, por edhe fillimin, se po flasim edhe hapat e parë që erdhëm këtu, megjithmonë mund të themi që migjeni ishte gjallë. Migjeni sikur na fliste të gjithë, siç kemi thënë që migjeni ishte ai që e ngjeu pendën e tij në mjerimin e shoqërisë njerëzore, në vujtjet, në halljet, po kështu kur shikoj një realitet shumë halle, shumë probleme, pra përsëri mund të theshim që ja që ekziston ajo tronditja, ajo jeta migjeniane ose ajo luftra për
për bukën. Pikrisht në erdhëm për një andrë, për më shumë. Natyrisht që ndryshua, po themi që tashmi kemi një farë ndryshimi. Ishte, ky ndryshimi ishte në formën një hopi. Nuk më themi që ishte një hop cilësor, por ishte një rrugë vazhdimësie pozitive. Do thënë kishte atë kredun e saj, do thënë ndjehje dhe ndryshimi. Kjo ndryshim shifet edhe në disa faktorë, edhe në lidhje me marrëdhëniet që u krijuan me qytetin e Durrësit. Duke patur parasysh që qyteti i Durrësit përbën një qendër të madhe, jo vetëm administrative, por administrative, por edhe një qendër kulturore. Këtu mi fjalë erdhë më të ëndrrën për më shumë liri, për më shumë shkollim, për më shumë respekt, për më shumë elemente të qytetërimit që këto ishte një ëndrrë që e kishin vujtur edhe brezat tonë, por edhe brezat të tjerë që ishin mosha më të reja. Natyrisht që kjo ishte një andrë e zgjuar, dhe këtë andrë që ishte zgjuar e gjetëm tek mikpritja, të respekti edhe tek qytetëria dursake, si një tipar dhe një element i veçantë i këtij qyteti. Ermal, Zoti Leshi foli për ëndrat e një brezi i cili pas viteve 90 me shkatrimin e diktaturës dhe rënimin ekonomik Shqipërisë, pati lëvizje migratore duke shpresuar për një jetë më të mirë në rrethinat e Durrësit. Megjithatë, cilat janë ëndrat e një brezi tjetër, ato të brezit tuaj? Sa shihni të realizuar ju ëndrën dursake? Që të flasësh për ëndra është bukur, edhe ta nisësh nga ëndrat është bukur. Por që të realizosh është një rrugë e vështirë, edhe e mundimshme, që kërkon kohë edhe sakrifice. Si që tha edhe profesori, të gjithë erdhëm nga zonat e veriut, duke shpresuar për një jetesë më të mirë, për një punësim më të mirë, e për diçka më të bukur edhe për ne. Edhe për ndit tonë, morë një iniciativë, do të them, të guximshme, pa më bërshirë se unë kam më pak kohë se profesori që bane këtu, e duke parë dhe situatën që është edhe më e vështirë tani, ndoshta atë kohë ka qenë edhe më e vështirë kur ka profesori, por edhe tani gjë e vështirë është. Unë, si ri i kësaj zone, nuk mendoj se kemi arritur shumë për ëndrat. Përparime janë bërë, po ëndra nuk shikojnë në sfond. Ermal, keni mbaruar degën drejtësi, jeni një jurist me profesion, megjithatë në jetë çfarë bëni? Në jetë punoj si teknik elektricist, e kam si profesion të parë. Që nuk ka lidhje fare me diplomën tuaj. Që s'ka lidhje me diplomën, për diplomën jemi pa punë. Jam mundu edhe mundohem gjithmonë që do të siguroj jetesën për vete dhe për familjen, po shumë vështirë. Për situatën, më duke shumë vështirë dhe nuk shof dritë në fund tunelit. A mendoni se një ditë do t'ju vlej ajo diplomë, apo keni frikë se të zej pluhur? Shpresoj që të mvlej. Nuk dua të mendoj që diploma ose vitet e studimeve do të më shkojnë kotë. Mas ka që kohë që studjoj, shpresoj që të më shkojnë kotë. Profesor Froku, duke u ndalur përsëri tek retrospektiva, that se tek 100 familjet e para që mbërritën në zonën e Ishkënetës, ishin kryesisht mirëditorët, banorët e Burrelit dhe Dibranët. Duhet të bëj një pyetje, a ishin vërtet ata më vizionarët se Durrësi ofronte mundësi nga gjitha trevat e tjera, gjitha zonat e tjera të Shqipërisë? Natyrisht këtu ka edhe shtresime të ndryshme. Ka dhe motive për ndazam ose shkaqe nga të cilat janë nisur edhe ardhja tyre. Dikush mendonte për ndazam në kuptim e saj për të gjetë edhe për të gjetur vetë vetën, për një arsimim, për një afrim afër qytetit, sepse shikonte një perspektivë, sepse kishte edhe një vizion të gjërë edhe kulturor, diçka perspektive dhe në lidhje me fëmijët, me të ardhmen, diçka më të mirë, kuptohet edhe si qendër më e madhe punësimi dhe mund të realizonte
ato andrat e tia mund gjende vetë vetën dhe nga ana materiale, mi fjale kishte shumë shumë anë. Ndërsa, po nga ky, kemi edhe një shtresim tjetër, sepse nuk i ngjaj mi fjale të gjithë ardhurit, mi fjale kanë ato qëllimet vetë vetët të ndryshme. Dikush nga kushtet shumë të rënda ekonomike, mendonte që do punsohi. Dikush nga mungesa e tokës, pra nuk plotësonte nevojat e tia jetike, materiale. Pra qëllimet ishin të edhe të ndryshme, qofse do kemi parasysh dhe përbërjen e këtyre shtesave shoqërore që erdhen. Nuk ishte, do të thënë, diçka që u ngritën nga që kishte një mosmarrveshje apo kishte një konflikt, por jo, natyrisht që konflikti ishte në vetë qenjen e tyre. Do thënë edhe vetë vetja tyre ishte në konflikt me interesat e tyre, sepse duke patun që ata në shumë zona mungonin shumë gjëra që ishin domosdoshmëria jetike, si rruga, infrastruktura në përgjithësi, pra nuk janë ato që mund të shikojmë sot. Sot me gjithmen mund temi që është arritur shumë, qofë në fushën e infrastrukturës, qofë në fushën e ekonomike, qofë në ndërtimin e marrëdhënieve të reja, tek mënyra e trajtimit të pronës private, tokës, shtëpive, kullotave, gjithashtu edhe qenjeve të vogla të banimit, si qishin ato qytezat në atë periudhë, pra ka një mentalitet të ri, mund temi, përsëri. Ndërsa më parë kishim një mentalitet tjetër, edhe ky mentalitet kuptoj që kishte atë vazhdimësin e tij nga që nga origjina e tij nga komunizmi, do të thënë ku njerëzit kuptoj që ishin të ndrydhur, njerëzit ishin të gjithmonë në një komandë, prona private ishte zhdukur, kishin më vonë me ndryshime të dolën edhe disa probleme, për shkak se jo toka, jo prona që ndoshta ato mund sillin edhe vështirësi, po mund sillin edhe ngatresa, pra mund sillin edhe keq kuptime. Pra këtu kemi edhe një bazë ekonomike që i përgjigje kësaj levizje, do thënë është i lidhur pasaj edhe me ndimin e tyre ose me gjykimin e këtyre njerëzve për të levizur, duke gjetur një zgjidhje më të përshtatshme, më të mirë. Megjithatë, le të ndalemi pak tek segmenti kohor 94-95. Si u parcelizuan tokat? Si u ndan mes dibranëve, mirëditorëve, po panorëve të Burrelit e të tjerëve? Fillimisht, faktisht, mund të themi që ishte diçka edhe spontane. Kjo është natyrshme. Edhe këtu edhe ndarja ose administrimi i këtyre ndoshta ishte bërë edhe sipas marrëdhënies, sipas njohje. Dikush kishte një njerëj ose sipas njerëzve të një familje që shkonin, zinin diku mbi bazën e fiseve, zinin për shkak të një vendi, merrishin vesh me njëri tjetrin, gjykonin, mund të rregullonin edhe dikë që e njihnin. Po kështu kishte, do të thënë, ishte një lëvizje, mund të themi që nuk ishte bazuar fillimisht tek gjëra siç mendohen, për shkak se jo shitje, jo blerje, jo gjëra, jo natyrisht zihi diçka, më shumë është ndërtuar mbi baza marrëdhënjesh familjare, fisnore, miqësore etj. Kjo ka qenë ajo hapi i parë. Pastaj më vonë ndoshta ndryshojnë shumë gjëra, futen shumë elemente ose shumë dukuri ndoshta të mira, apo të qija, sepse ndoshta edhe tek njerëzit edhe vesi si gjeni njeriu që dikush përfituar ose një mënyrë jetese ose diçka tjetër, edhe këto veprojnë. Janë duhuri që nuk zhduken, ekzistojnë edhe sot. Profesor Throku, pak minuta më parë, përmendët Bigjenin, të cilin unë si gazetar e çmoj dhe e cilësoj absolutisht si shkrimtarin më të madh të letrave shqip, pavarësisht të dishmëri. Sa aktuale është legjenda e Misrit në ishkonetën e mijëvjeçarit të tretë? Faktikisht ajo ka lënë ato, mund themi, ato segmentet e saja. Mund themi që ka akoma rrënjë të pashkullura. Sepse po t'japim atë ngjyrën e plot. Jashtë ngjyrimit po, politike, le të flasim për një realitet pastër. Po t'japim atë ngjyrimin e plot, po e mesmirimit, atë mund ta gjejë fillimisht shumë prekse dhe ishte diçka tronditëse si Selcicova. Ai ishte më theksuar në vitet e shkura. Por edhe tani ka segmente. Në qoftë se shikojmë, unë nuk mund të them që të bëj një paralelizëm për shemb pushteti qendror apo pushteti lokal. Megjithatë, në qoftë se ne do hapim sy, do shikojmë edhe në këndvestrimin tonë ose në gjykimin tonë si banor, por duke patur parasysh edhe ato elementet ose kushtet elementare të drejtave të njerëzit ose ato elementet kryesore të banimit të njerëzit, po të shikosh kanalizime, po të shikosh për shkak që akoma ka lëvizje të urave të zeza, ka shumë gjëra që japin një ngjyrim të errët.
Unë nuk mund themi që tash ta guzoj njërin apo dikë tjetër. Pushteti vendor tash i dihet kush është më përgjegjës, kush është më i afërt me këtë zonë. Natyrisht që pushteti vendor është më i afërt. Do të thënë, kur themi që është më i afërt si pushtet, i takon që të shikoje, të gjykoje, të vlerësoje dhe të këto probleme të trajtoje atë në një kënd vështim të barabartë për të gjithë. Po kur shikojmë përsëri që ka shumë gjëra për të bërë, shikojmë që një pjesë e poemës së mirimit vegjeton edhe në ditët e sotme, ka i farë vazhdimësie. Edhe kjo është pjesë përbërëse. Ermal, si e kalon rinia e Ishkënetës kohën e lirë? A ka argëtime, a ka lulishte? Nuk mund të flasësh për argëtim sot në Kënetë. Ndoshta është bërë një hop për gjithë rininë e soshme që shumicën e kohës e kalojnë në për kafene ose në internet ose diku tjetër. Do më thënë një rini në gjumë. Pa më rëshirë se tursi ka ca mundësi fushët e këndet stërvidjes ose mundësi tjera kulturore, për Kënetën besoj se nuk diskutohet për këto të mira, për rinin. Kështu që mundësi e vetë me ngelin kafenet ose mendoj si s'po e gjithë shprehin. Lokaleve të ndryshme, të çdo lloji. Muzikë, bilardove, sallat të basteve. Lagët e shoqërisë, bigjozi. Edhe besoj se këtu do të kishin bërë më shumë. Pushteti vendor, edhe pushteti qendror që ka ato fije të veta që kontrollon, se nuk është kaq i pavarur edhe pushteti vendor. Rinia është ardhur me kombin. Por një rini e pa integruar, ku do të çoj kombin? Ashtu do të jetë edhe kombi nesër. Sikur është rinia sot. I pa integruar në Europë. Integruar. Kultura ku do të jetë? Ermal, ju përfaqësoni komunitetin Dibran të zonës së Ishkënetës. Ashtu si kurse tha profesor Leshi, bashkë me mirë ditorët dhe banorët e Burrelit, Dibran ishin ndër të parët që mbërritin në Durrës. Sa integruar është komuniteti Dibran si segment në atë mozaik të jashtëzakonshëm që ka Ishkënet e Durrësit? Si që edhe, edhe profesori, që mund të flasë edhe më mirë se është edhe më ka edhe përvoj, është edhe më banorë një vjetër i zonës. Familje caktume dhe në integru. Duke po edhe intelektin ose shkollën ose në varësi të familjeve ndryshme. Po shumica që integruat është integru në mendimin e emigracionit. Mendimat e tafërnve tonë që kemi që punojnë, që rëptohen atje edhe ne mundohemi që të mbjetojmë këtu. Flasë më shumë për situatën e tanishme. E, nuk di që them tjetër pësaj. Ju personalisht ku e shihni të ardhmen tuaj apo të familjes si do të krijoni nesër? Në Shqipëri apo në emigracion? Në qëse do të ndaj me përqindje, qëse shprehet drejt, 90% në emigracion. 10% janë shanset që të shohë të ardhmen. Mund të krijoj një familje edhe të jetoj normalisht këtu. Ermal, kjo është një prognozë e zymt që bën rinia e zonës së Ishkënetës. Ju mund të thoni që jem shumë pesimist. Ndoshta nuk bëj mirë që... Por më mirë një realitet i hidhur se sa një gënjeshtër e ëmbël. Unë nuk mund të them që e shikoj këtu, se nuk e shikoj dot këtu. Në këto mundësi që janë këtu, në këto rroga që janë këtu, që nuk kalojnë dot as pragun e minimumit jetik. Profesor Froku, po? Mund të shtoja diçka, që është në lidhe edhe me edukimin ose me formimin e fëmijëve. Nuk mund të paragjykojmë që ka edhe shumë diferenca etnokulturore, sepse këtu kanë ardhur nga gjithë krahinat. Megjithatë, një faktor objektiv që mund ta gjykoj unë, përfitrojmë për shkak të ardhjes në fillim, qoftë kemi parasysh ato barakat larg njëra tjetrës, apo dikush edhe me ndonjë qadër. Mendojmë ose përfitojmë ato kushtet rana ose të vështira në cilat jetojnë këta njerëz, e kishin edhe të vështirë, ndoshta edhe nga kushtet ekonomike, por edhe nga mënyra jetesës që u afrohi,
që edhe shkollimi të vazhdoje ose të kishte një normalitet. Shumë kush nga kjo prill kohore, flas gjithmonë në vitet e para, si të mos vitet 95, 96, 97, 98 ishin edhe vitet të vështira, dhe nga rrëdhë viteve 2000 që unë i kam pak të gjëra nga afër, që mjaftëri, si të mos nga arsimin në vjeçar, ka vazhduar, por në lidhe me arsimin e mesëm, ose arsimin profesional, ishte një duri tipike ose karakteristike që këtu mund themi që askush nuk ju afrua këti arsimi. Edhe kjo mund të shkaktoj ose krijoj një hapësirë, një boshllëk. Po ky boshllëk që u krijua tek këta të rinj, la pas edhe një trashëgimi, edhe një edukim, sepse fëmijët shpeshherë ose vetë kultura e fëmijëve e prindve e krijojnë atë mendimin që edhe të imitojnë, edhe të shikojnë, ose edhe të përcillet, të transmetohet diçka pshën nga rrethi ngushtë familjar, ose duke patur parasysh një konvencion, për shemb duke patur edhe mjedisin ose realitetin që ekziston. Pa u kriju një farë një fenomen jo i dëshirueshëm, edhe jo i mirë. Dukuri të cilës ndoshta kanë arritur edhe tani sepse edhe unë këtë kam punuar, u bën shumë vite që punojmë edhe në arsimin e Durrësit, u bën mbi 18 vjet që punojmë në Durrës. Por duke parë shumë fëmijë që e braktisin shollën, tendenca e braktisjes ka qenë, mund të themi, një pengesë serioze. Por kjo ka krijuar edhe atë edukimin e dobët, edhe mes të rinjve me njëri tjetrin. Kjo ka qenë edhe një pengesë, një dukuri që ndoshta ekziston edhe sot. Por më shumë do të punojmë në kuptimin e saj që ti motivojmë. Shkollën ta quajmë prioritet, po ta quajmë edhe domosdoshmëri për jetën e tyre. Nëse ata dikush ka lëvizur, ka lëvizur edhe nga nevojshmëria për integrim, por ka lëvizur për më shumë dije dhe kulturë. Nëse ka një resurs ose një pasuri të këtyre njerëzve që mund ta theksoj, vetëmja pasuri e tyre është arsimimi i tyre, truri, kultura, formimi, profesioni që mund të marrin dhe që mund t'i formojë për të ardhmen e tyre. Profesor Froku, Koneta është një mozaik i jashtëzakonshëm, mjaft heterogjene, me çdo gur thuajse nga çdo skaj Shqipërisë, nga Konispolit deri në Vermosh. Në gjykimin tuaj si arsimtar, pasi keni të bëni me shumë zonës dhe shumë komunitete, cili është komuniteti më i integruar dhe më i paintegruari i zonës Kënetës? Integrimi, ardhja fillimisht. Në qoftë se do të kishim një përqindje të parafort në gjykimin tuaj. Përqindje. Këtu faktikisht është e vështirë që të bësh një dallim mes zonave se krahinave. Unë që do ta quaja shumë pozitive, do ta quaja bashkëjetesën, sepse këtu mund të themi njëri është nga Gramshi, tjetri është nga Skapari, tjetri është nga Mirdita, tjetri është nga Tropoja, nga Hasi, nga Lezhë, këtu tregohet një diçka që mund të themi diçka edhe e mirë. Sepse çdo kush shpalos, jep ose paraqet ato dukuri nga jeta, reflekton edhe kulturën, po këtu kemi edhe një bashkërendim edhe kulturash. Kemi edhe një integrim, edhe duke parë tek njëri tjetri, por edhe duke fituar vlera nga njëri tjetri, krijohet ajo premisa kryesore që të gjithë përfitojnë, do thënë të gjithë janë të fituar, sepse nuk mund të themi se çdo kush përse nga çdo rreth që ka ardhur ka ato tipart e veta, ka ato rregullsitë e veta, sepse ndoshta edhe jeta sociale ose në prudha më pashme gati ishin gati të gjithë të barabartë. Pra integrimi në Kënet nuk është në nivel komunitetit, por në nivel individual, në nivel familjar. Edhe familjar edhe individual, kështu pra qitet. Mund të themi që prioritet që është dhënë gjatë këtyre viteve, një rol që kanë luajtur edhe shumë shoqata. Kanë vepruar disa shoqata në zonën e Kënetës, edhe këto shoqata i kanë shërbyer me atë misionin e tyre, jo vetëm të ndihmës, sepse ndihma nuk presupozon ndonjë diçka veçantë, ajo është një diçka e vogël, një moment, një diçka simbolike, është një injeksion i vogël që jepi qik forcat i tjetit, por jo, më shumë kanë shërbyrë për të zamë seminare, kurse për të zamë për tri, ose edhe për treja, për mënyrën jetesës, për zhvillimin, për trajtimin e problemeve, për probleme sociale, për nevoja, për domosdoshmërinë e formimit të tyre kulturor,
për domosdoshmërinë e shkollimit të tyre, nëse ndjehin ndonjë mungesë aty ku ndjehin. Pra ky është një shtys. Ishte më shumë për të dhënë çik forcë, kuptimin e saj që të ingranoshin. Se siç e thosova edhe më parë, ndoshta ishin edhe kushtet materiale që shpesh herë edhe i frenonin. Po ishin edhe natyrisht edhe këto që themi. Shumë kush nuk e çmonte shkollën. Shumë kush shikonte për shkak ato lëvizje të kaotike, pa kriter, pa domethënie, do të thonë gjej edhe elemente të papërcaktuar në pozicionin e tyre. Dikush dilte jashtë, dikush vinte, do të thonë çmonje më shumë ose tarmin e tyre gjenin tek emigracioni ose nuk e gjeni, thotë nuk çmë duhet shkolla, çmë duhet kursi, çmë duhet profesioni, nuk më hyn punë të gjitha këto. Natyrisht që këto ishin disa gjëra që reflektohen sot. Profesor Froku, a ka kapacitet intelektuale këleta? Natyrisht që ka shumë. Cilat janë ato? Po ta shumë shumë. Ka plot inxhinier, ka mësues, ka edhe mjek që kanë ardhur. Jurista, siç kemi Ermalin. Unë biles në qovë se do flisë janë në pozicionin e Ermalit, do them që bile breziri ka një dalje ose ka një prurje, ka shumë element, mu themi, jo vetëm nga, por edhe ekonomist, jurist, bile këto janë ato shkollat bazë, të gjuhet të huja, tjere, edhe po mu themi që këto janë një pjesë mjaftërancishme, është një pasuri e paqmuar, jo vetëm për kënetin, por edhe për dursin. Se kur flasim për gjësi, flasim për një realitet të ri, një realitet të ndryshuar. Në qovë se dikur shkolla ishte një andrë, sot shkolla është një realitet. Në qovë se Ermali për shkolla zamë, ose dikur tjetër, se mirë unë i përkas një brezi më të vjetër, nërsa që jam arsimuar, por dikur tjetër, nërsa e kishte andrë vazhdimin e shkollës, e kishte andrë për shkolla zamë që të vazhdojnë të universitetin, për pengesat të ndryshme e tjere që dihen tashmë, sota është një diçka, një problem i zgjidhur, nuk ka nevojë as që mund të diskutohet apo të shtrohet si pyetje. Kjo është diçka mjaft e rëndësishme për këtë brez. Por mendojmë që edhe në politikat, sepse shpesh herë flasim për të zamë në fushata ose në periudha të caktuar që do bëhet shumë për këtë brez, mund të themi që pak është bërë. Unë mendoj që këtyre do t'japim më shumë frymarrje. T'i gjejmë edhe t'ju japim një rrugë, formim një linjë. Ermalin, më shumë frymarrje, por a paraqitet rinia e ish kënetës në Durrës? Edhe paraqitemi, pavarësisht se duhet të them që duhet falenderoj mikpritja e qytetit Durrësit, e banorëve autokton të Durrësit për këtë komunitet njerëzishtar, po edhe paraqitet. Megjithatë, mikpritja e durrësakëve është diçka që populli i Durrësit e ka patur gjithë një traditë, por hallkat e pushtetit dhe duke parë mos integrimin dhe atë pesimismin tuaj që thatë që 90% e shihni veten në emigracion, dikush a shpenduar që ka praktikuar arjen e pastër dhe tokat pjellore të veriut, temët tot me fruta për të ardhur në Durrës? Ka njerëz që janë penduar në këtë realitet dhe a mendon dikush rikthimin pas në këtë realitet që jetojmë sot? Edhe pendohesh, se normalisht sigur foli edhe profesori, këtu kur erdhëm në ëndrrë për të jetuar më mirë se atje, për të punuar edhe për të shkolluar. Edhe të kemi këto shërbime të bazë që atje kohët e fundit fillon të mungonin, shëndetësia, arsimi, rruga etj. Mendojmë që do të ishte më mirë, edhe është më mirë se atje. Po kushtet nuk janë edhe aq të mira sot. Edhe shumë njerëz, në shumë grupe njerëzi që më rastisht bisedoj edhe dhe diskutoj, mendojnë që të kthehen atje. Ose dikush që ka edhe tokë ose ka mundësi, e akoma vazhdon shkon, i mbjell, i punon, që të siguroj atë jetesën këtu, ta ketë si ndim, nuk është shkëput plotësisht nga fshati, atje, nga rënjët, sepse është e pamundur të shkëputesh, të kesh i pavarur, të jesh vetë, në këtë situatë vështirë që ndodhemi. Profesor Leshi Ermali na tha diçka të bukur, por që dikush është rikthyer tek rënjët, por a ka njerëz penduar në shkënet? Natyrisht edhe ka. Nuk mund të themi që nuk ka. Këto
i referohen edhe shumë ndryshimeve dhe shumë shëndrimeve që janë bërë. Nuk themi që bërë, sepse shpesher gabimisht në shumë diskutime, ose edhe me njërës të ndryshme, e presupozojnë që asgjë s'ka ndryshuar. Kjo është një loj skepticizmi që jo nuk na pëlqen, por edhe nuk do të themi, sepse ndryshime ka. Por këto ndryshime nuk janë bërë vetëm në Durrës, apo në Tiranë, apo në diku, po janë bërë edhe në zonat të thella. Edhe atje kanë ndryshuar. Po të hedhim një këndvështrim që ose të majmë infrastrukturën që është krijuar. Aty ku mungon të dikur infrastruktura, aty sot ekziston një infrastrukturë e plotë. Krimi i këtyre kushteve krijon që aty ti krijohet mundësia që të shkojë diku të prodhoje, ose të gjeje vetë vetën më mirë në fshatë, apo diku tjetër. Aksin në Durrës Kukës Mërin. Po, ka, sepse... Ndohës atë që banojnë në Kukës, apo në Dibër, kanë tregun e Shqiptarëve të Maqedonisë dhe tregun e Shqiptarëve të Kosovës. Pra, e gjenë vetëm më mirë. Edhe kjo është një mundësi, kjo është një realitet që kanë ofë. Tjetër, mund themi edhe për hapsirën intelektuale, unë prapë këtu mund ta prek. Nuk është problemi që ne vetëm erdhëm, por kontributi intelektual, veçanërisht i mësuesve, mund flasim edhe në sferat e tjera, jo inxhinier, ekonomistë e tjera, specialist kategorive të ndryshme që kanë ardhur, kanë kontribuar dhe ata për Durrësin, sepse edhe Durrësi ka nevojë për të gjithë, ashtu si kemi ne nevojë për Durrësin, mund themi që këto janë të shkrira, kanë një raport drejt, por mund themi që tani edhe në zona rurale, edhe në fshatra, në zonat vështira, tani noshta edhe i shtresë intelektualesh, ose edhe dikush që është larguar diku, noshta mund shifet si domosdoshmi që të kontribuoj përsëri diku tjetër. Pra të kemi një shkrirje totale, edhe kjo do të ishte diçka mjaft e mirë, mjaft pozitive, edhe që mund të shërbente edhe zhvillimit, edhe progresit shoqëror, edhe krijimit të atyre raporteve të drejta, jo vetëm sociale, por edhe institucionale, pra për të thënë një frymarrje më të plotë. Mund themi që ka koha që fshati të japim frymarrje më shumë. Ka koha. Kjo është jo vetëm me kthimin, por edhe me në saj të inteligjencës ose të përkushtimit që duhet të bëhet. Profesor Froku, në vitet 94-95 filluan të ngriheshin barakat e para, pse jo dhe çadrat e shëmtuara. Ndërkohë që sot shohim vila të stilit perëndimor, të cilat janë ngritur në saj të investimeve krejtësisht individuale. Pra kemi një metamorfozë të jashtëzakonshme. Na shpjegoni pak nga ana letrare, pse jo edhe reale, si që e kjo metamorfozë? Kjo metamorfozë ka të domethënien e vetë. Ka dhe mund themi që ka një prill kohore ku shumë kush e ka gjetur vetveten. Kjo ka të bëjë edhe me formimin. Jo vetëm të formimi intelektual, jo vetëm shkollimi, por mbi gjitha janë edhe paragjykimet për jetën, por edhe lëvizja, edhe integrimi në vendet e tjera, por edhe marrëdhënie që janë krijuar ndër qytetar, ndër mes qyteteve, do thamë. Por edhe lëvizja e brendshme, jo vetëm ajo e jashtme që mund themi, sepse dikush e percepton ose e gjykon që kultura vjen vetëm nga jo, kultura e gjem këtu brenda me njëri tjetrin. Ja siç bisedojmë ne të tre me njëri tjetrin, ne komunikojmë, kemi shkëmbim, kemi përbashkësi mendimesh ose edhe diversitet, po kjo ndodh. Pra u kriju një pjekuri, jo vetëm pjekuri për punën, por edhe në lidhje me këndvështrimin familjar. Shumë kush filloi të përfitonte nga kjo. Më thanë një formim më shumë moral, ndërtues, mënyra se si mund të përvitoje atë, përvijoje jetën. Edhe pikrisht kjo filloi pastaj edhe tek të komandoshin edhe të ardhurat, të hidhi edhe një gjykim. Pra filloi nga ato barake të para që mund të quajmë ato ishin ato mund ta themi aty fillon ajo legjenda e Misrit që po majmë që ai tjetri vuante ndoshta shkonte dhe shikonte ato hamarët e portit të Durrësit dikush për të gjetur sepse s'kishte edhe punë ose diçka. Ndërsa më vonë kjo legjendë erdhi duke u formuar, mund themi që u kriju pasaj jo një legjendë, po u kriju një andër, kjo andër u bë realitet, ky realitet sot gjendet, shihet, është konkret, është i dukshëm, edhe shikohet tek vilat shumë kaqe, tek shtëpitë të thjeshta, por të bukura,
shikohet jo vetëm tek vilat, por shikohet edhe tek orientit, tek përdorimi, tek rregullësia, tek ato elemente të kulturës që kanë futur këta njerëz dhe kanë përfituar. E shikon ndoshta që tek ai mjedisi i këndshëm që kanë krijuar që është me shije, me vlera estetike, do të thonë kanë krijuar jo vetëm anën materiale, jo vetëm atë dukjen, por kanë krijuar edhe një botë kuptim, kanë krijuar një formim, kanë krijuar edhe një qëndrim ndaj këtij realiteti edhe ndaj vetvetes. Kjo është edhe një pjekuri, kjo është edhe një zhvillim. Kjo është edhe një credo edhe e mënyrës së tyre të jetesës, por është një diçka edhe e përsosjes së tyre. Do të thonë që po ta shikojmë tani në qendër njeriun, do shikojmë që njeriu sigur atë është shëndruar, atë është përsosur. Ne kemi një përsosje individuale, pasi në një plan më të madh, po, infrastruktura ka mangësi të jashtëzakonshme, nuk ka lëvizje, nuk ka asfalt. Ndërsa në qoftë se i referohemi kësaj, mo themi që është një ndryshesë ose një antiteze plot, shtëpi të bukura, njerëzit e mirë, të përkushtuar për punën, që lodhen, punojnë dhe mund themi që janë shumë aktiv. Edhe na dysh që kjo lodhje, kjo punë, ky seriozitet, ky përkushtim ka bërë që ato të ecin. Por kjo është më shumë diçka individuale e vetë njeriu. Por flasim krahun tjetër. Natyrisht tek këto ndryshimet të infrastruktura. Është ajo që prek atë një herë. Po të shikosh krahas tyre shtëpive të bukura, do shikosh kanale të nevrishme, kanale të llatashme, me një kanale të urazeza, ku mund themi që jo vetëm që i prishin atë bukurinë, e shëmtojnë ose e gjumtojnë këtë realitet, edhe mund ta quajë një realitet i gjumtuar. Këtu ka pjesë natyrisht, nuk mund të mos e themi që ka pjesën e vet edhe pushteti vendor. Do thoja që më shumë të ishte menduar për projekte, të ishte më shumë të ishte menduar për kërkesa. Do thënë që ky realitet të ndryshonte. Ne nuk kërkojmë që ky realitet të ndryshoje me njëherë, sepse asgjë s'bëhet me njëherë. Po, kur themi që janë shumë vite, u bën gati 20 vit, do thënë 20 vite për shënë në qytetin e Durrësit, përbëjnë shumë. Është një hapësirë e gjatë kohore. Natyrisht që kjo hapësirë kohore do të kishte ato segmentet e saja të ndryshime. Ne nuk themi që të bëjnë një ndryshim me njëherë, ose të bëjnë me njëherë kanalizimet, rrugët e tjerë tjerë, jo, paktën pjesërisht. Ermal, mangësitë e infrastrukturës sa dëmtojnë cilësinë e jetës? Cilësinë e jetës. Rruga është jeta vetë. Nuk e kam thënë, nuk e kam dëgjuar diku, por rruga është jeta. Ka shumë mangësi, sikur e përmendi edhe profesori, në cilësinë e rrugëve të kësaj zone. U bon një 20 vjetë, më falë për shprejen, po 24 vjetë që ne përpresim këtë ndryshim të famshëm. Mirë po që po jetën si në hapa breshke, duke pa që jo e folët për ndërtimin e knedhes, vilat, shpijat, që i përgjigjen, them, ndryshimit kohës, kurse infrastruktura nuk i përgjigjet, madje ka ngelur shumë mbrapa. Jo vetëm rruga, po të përmenda dhe elektrifikimin. Më të them që është një elektrifikim modest. Mund të shkosh në shtëpi që nuk ka në tensionin minimal 180 volt. E nuk pjek do të bugën, nuk des do të televizorin, si në mesir. Ndo është ta vetëm po flas shumë të qia, po unë mendoj që këto janë. Pse mos i themi hapu, që këto janë. Pushteti do të bëjë më shumë. Jemi shumë të zhgënjur përsa i përket këtij aspekti në jetën tonë. Profesor Froku, një pyetje tjetër, a ka diferencime mes lagjeve në Ishkënet? Ka edhe diferencime, patjetër ka. Në qoftë se marrim ne lagjet e afërta që janë për më ngjit me qytetin, pra më afër me qytetit, infrastruktura, ujit, rruga janë më të pranishme. Ka edhe lagje që janë të largëta, në periferi të Kosovës është ngritur, mund themi edhe kompleksi i shkollave, edhe kompleksi universitar, atje është bërë shumë në infrastrukturën shkollore të godinat, por shikojmë që ka përsi lagje që janë problematike, vuajnë qoftë për drita, por veçanërisht në lidhje me rrugët prapë, edhe sistemi rrugor këtu, mund themi që mungon, ka plot lagje. Do të thënë, sa më afër të jesh linja urbane, afër qendrës së qytetit, lagjet e para këto janë më mirë.
do thënë më ta majmë atë ndryshimin më ta majmë si pas afërsis, sa më afërt jenë me pjesën e qytetit, aq më mirë është infrastruktura. Sa më larkë të jenë ato, aq më varfër, aq më problematike është infrastruktura. Do thënë ka diferencime. Profesor Leshi, Kënet është një zonë shumë heterogjene. Me gjitha të, keni edhe një tjetër aset të madhë, ato të integrimit të kulturave dhe të krijimit të urave të komunikimit mes qyteteve nga çdo ska i vendit. Çfarë është arritur në këtë drejtim? Në këtë drejtim, faktisht... Apo komunitetet vazhdojnë të jenë pak të ndarë, tibranat në një zonë, mirëtitor në një zonë? Jo, kjo nuk përbën një përqëndrim faktisht të dushëm. Natysh, thash që në fillim, sepse ka rase që kanë shkuar si pas familiaritetit, si pas njohjes. Por këto janë me shtëpi, janë me grupe. Por gjithsisht ato lagjet janë të banuara nga banor të krahinjëmave të ndryshme. Nuk ka një diçka që këtu është lagja e dibranëve, këtu e miritorëve, këtu nga Tropoja, Hasia, nga Kusja, nga zonat tjera. Jo, nuk ka, nuk ekziston diçka tillë. Faktisht këtu janë të shkrira. Edhe këtu ka diçka të bukur, sepse gjatë gjithë kësaj periudhe unë nuk kam arritur që të shikoj që të ketë mos marveshje, të ketë gjurat që janë të papajtushme me moralin shoqëror, të ketë një emër që do t'a quaj një emër të keq, që këtu banojnë si thua vetë miritora, dibrana, jo. Janë ca dukuri që nuk ekzistojnë fare. Mund themi që kemi një bashkëndim edhe një komunikim edhe një shkëmbim marrëdhënies mjaft mira. Do thënë, edhe palët kanë përfituar shumë, por duke parë atë shtresim e tyre si popullsi edhe si vazhdimi mënyrës së jetës së tyre, ka diçka mjaft të qëndrueshme. Kjo është diçka mjaft e bukur. Kjo duket në qofë se edhe po të referohemi statistikave. Në zonën e Knetës, pa më arsisht e mund të quajmë që është një zonë duke kuptuar që do ketë ndryshim, sepse nuk do pëtë si një pjesë qëndrore e Durrësit, një banorë ose një zonë që kanë ardhë para 10 vjetësh. A e do një kohë shumë e gjatë. Me gjithë dhe kemi disa zona ku bëhet fjallë për gati për çerek shekulli. Por, duke vëritun që këtu s'ka patur asë një marveshe, edhe nga statistika që thash përshë nuk puti refromi, nuk ka asë nga tresa, asë vrasja, asë mi fjallë qëndrime që janë kontradiktore, konfliktuare, jo. Kjo është një harmonie plot, kjo. E dyta, ndikim pozitiv ka edhe shkollimi tani. Shkollimi është i plot. Do thënë, Knetës e është kushtuar një rëndësie veçantë. Kemi shkollën në veçare, po kemi edhe shkollën e mesme. Do thënë, një shkollë e mesme, që e është bërë vitet e funit, tregon një... është një rezultat për vetë nëzënësit, është një punë, por ka qënë edhe një kërkes, edhe një nevoj e cila është realizuar për këtë komitet, pra është edhe një kusht që të ketë një mbarvajtje në të gjitha linjat, qoftë edhe ke kultura, qoftë edhe ke shkollimi, sepse unë kam vërejtur. Nuk mund themi që ka edhe diferenca kulturore, përse mes Durrësit ta një tardi në sferën e shkollimit të tyre. Ndoshta mund të ketë një ndryshim tek jetesa, tek kushtet ose tek ana materiale, ndërsa tek shkollimi, tek perspektiva shikojmë diçka uniform ose të njëllojt. Zoti Leshi, si arsimtar, çfarë note do t'i vinit integrimit apo mos integrimit të Kënedës, quajeni si të doni, në këtë çerek shekulli? Natyrisht mund ta quaja, këtu ka një farë që ta gjesha të bukurën, ta gjesha të përsosën këtu, nuk mund ta vlerësoj, nuk mund ta quaj. Do thënë që nota do të ishte një notë nën mesatare. Pse do thuash nën mesatare? Kaluese? Kaluese. Kjo do ishte. Pse do thuash ti? Sepse ka gjëra të bukura, po ka edhe gjëra që stonojnë, nuk janë në raport ose në harmoni të gjithë elementet, të gjithë tregusit. Pra këtu kemi shumë tregus, shumë instrumenta, ma mje me thënë, që janë matës. Diku kemi një tregus shumë pozitiv, shumë të mirë, shumë dushëm, diku kemi diçka mangut, si që cilësoj edhe Shugu, edhe Ermali, si jurist. Dhe mesatarja në qonë tek nota në mesatare. Disi ullët mesatarja. Pra, pikrisht, kjo do t'ishtë edhe një mesaj që mund t'i drejtoshim edhe organeve të pushtetit që këto raportet
t'i shikoni në harmoni me njëri tjetrin. Jo, diku të kishim ca avantaje shumë pluse dhe t'kemi shumë minuse. Pra, këto pikat e dobta du t'i qëmtojmë, por tu unë do t'a kushtzoja edhe me diçka tjetër, që edhe komuniteti du t'ket një rol më të dukshëm. Sepse roli komunitetit du t'jetë më i pranishëm. Edhe në raport marrëdhënie me pushtetin vendor apo qendror, ashtu siç po bisedojmë me juve si medio, edhe unë jam vazhdimisht i ndjek këto emisionet që jeni të përkushtuar për problemet, për mbarvajtjen e gjithçkaje, po ashtu sikur dishin të gjithë këta komponentet e pushtetit, qoftë raportet me shoqërinë civile, qoftë me marrëdhëniet me shoqata, të gjithë ta sikur të vepronin, të kishin një në unison me njëri tjetrin, shumë gjëra do të mendoj që do të kishin ndryshuar, do kishte një marrëvajtje. Mendoj se do të jemi më aktiv për të plotësuar profesorin në kërkimin e këtyre drejtave. Jo thjesht të shpalosim në një televizion ose një bisedë shoqërore, miqësore, po edhe të kërkojmë të jemi më aktiv, të kërkojmë drejtat tona që janë, mendoj, themelore. Nuk po kërkojmë luks, po kërkojmë ujë, drita e rrugë. Më aktiv në çfarë forme? Do të protestoni? Po edhe me protesta. Edhe më pse kaq të ndrydhur? Të presim se çfarë po na dhurojnë, që nuk po na dhurojnë, se kanë detyrim. Se rrinë aty u rrinë me votat e komunitetit. Të gjithë, të orsakve edhe pyre të ardhur. Pra do t'jemi edhe më aktiv. Ermal, 25 vjetë, gati qerek shekulli integrim apo mos integrimi kënetës në Durrës? Dhe qfar note në këtë kuadrë do t'i ipnit integrimit apo mos integrimit? Shumë pak kam përçtu për që tha profesori që i bëni një rezume të bukur të gjithë periudës shrillimit. Edhe me nota letrare, madje. Si intelektual edhe si profesionist. Edhe unë mendoj që do të ndërthurë, si vërë tha profesori, këto zhvillimi. Jo thjesht shkolla, ose rruga, ose do të jenë të gjitha të shkojmë bashkë, tezim bashkë, atëherë të kemi zhvillim. Kështu nuk kemi zhvillim, nuk mendoj si kemi zhvillim. Unë notë kalu si ja, po... Minimumin. Pak më kritik brezëri, profesor. E qmoj, edhe du tjetë. Sëpse në është ta tek ne... Mi vut diku tek 6, tek 7, tek 5, Ermali. Edhe unë uroj, bile sepse është diçka me gjemen që ka një vlerësim, një gjukim, brezëri ka më objektiv, janë edhe pak më realist nga neve. Ne ndoshta kemi edhe ato, Oli Shiljecjanë, diçka edhe nga e kalura, që shpesh herë, ndoshta jemi mësuar edhe të diçka edhe ta durojmë. Por, faktisht, edhe durimi nuk e quaj një tipar. Njeriu do tjetë në radhëve, do tjetë kërkus. Në qovë se dikush kërkon, në ti nuk përkërkon diqka që të abuzosh me dikët tjetër, ose të trajtosh një problem thjesht duke patun parasysht anën, ose qështjet që dalin sot si qanë qështjet partijake, si qanë, jo, ne flasim për një realitet, sepse një njëri që kërkon, vlerëson dhe vetë vetën, vlerëson edhe qytetajnë, po vlerëson edhe të qënët njëri. Pra, kjo është një vlerësim qytetar. Natyrë që kërkesa është domosdoshmëri jetike, sepse kërkon një ekuilibrim shoqëror, kërkon mund tjetë ka dhe atë sensin jo thjesht të ndjeshmëris, por ka edhe sensin e përgjësis për të kërkuar diqka për t'ja vend duke dikuj tjetër. Ndoshta i nuk dëgjon, po ta bëjmë që të dëgjoje, pra ose ta shikoje në atë këndvështime e ti. Pra edhe kjo është domës dëshmëri. Ermal, për mbërim në fund të minutazit të Meridian 19, cilë është mesazhi që ju keni për të dhënë, çfarë keni për të stuar? Mesazh. Mendoj se duhet të jepet rëndësia e durë edhe kësaj zone, si gjithë zonat e tjera në Durrës. Nuk mendoj se që mund shtetë tjetër thjesht i ka, mendoj se i ka kjo fjali të gjitha të përfshime. Ai që e kupton, ai që do ta kuptoj. Tjetër nuk di. Profesori nuk është në shtetë. Profesor Froku, çfarë keni protestuar në fund të kësaj bisede? Unë do shtoja diçka që ne du t'jemi më shumë kërkus në kuptim e saj, jo vetëm konstatues,
por ajo që është për të theksuar, që mund të jetë një moto e fuqishme që me gjithmene të ecim për para, që në të ardhme të mos ketë zona ku të ketë dalime apo veqime, edhe themine jo dursi, jo të ardhurit, jo kjo lagje është e ardhur nga jo, që të jemi të gjithë... Stop diferencimeve. Po, një stop diferencimeve, që të gjemi rezultante të përbashket, është që edhe politika që vrise, por edhe pushtetaret, që vendor, që qendror, mi fjalë të kenë një mendim të përbashket, edhe me banorët e këtyre zonave, por edhe me ata që kërkojnë, pra unë kërkoj një unifikim, pra kërkoj një unifikim të kërkesave dhe të qëndrimeve. Qëndrimet jenë gjithmonë me një objektiv të përbashkët, për të mirën, për ecjen dhe integrimin e këtij komuniteti. Që në të ardhmen pas 5 vitesh ose 10 vitesh mos kemi diferencime, do të thënë, nuk mund të themi që nuk mund të përmendim termin kënejet për shkak se është një aset i dursit. Pse është kjo lagje kështu ose pse ka këto probleme kjo ose pse një lagje dursit është më mirë, pse kjo është e diferencuar. Pra ashtu si që janë njerëzit të barabartë. Ndoshta në radhë parë duhet eliminohet termi shkëneta, pasi këtu fillon diferencimi. Pra mendimi, gjykimi dhe vlerësimi i situatave të jetë i unifikuar, të jetë i njëjtë, të jetë i përbashkët. Të gjejmë atë shprehjen e përbashkët. Zoti Leshi, zoti Manuel Kolli, ju falenderoj sinqerisht për mendimet e vëra që dhatë në këtë studio. Ju falenderojmë edhe juve. Që jeni pjesë e përbashkët e bashkëpunimit, por edhe kontributuaj përmes emisionit që i shërben besoj gjithë komitetit dhe gjithë ndërsit. Faleminderit. Të nderuar të rishikues, ishte ky fundi i minutazhit për Meridian 19. Do të ritakohemi përsëri të dielën e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.